Një punonjës i policisë së Burgjeve dhe një i burgosur janë arrestuar në flagrancë në IEVP Durrës pas zbulimit të një sasie lënde të dyshuar narkotike brenda institucionit. Sipas Agjencisë së Mbikëqyrjes në sistemin e ekzekutimit të vendimeve penale, në pranga kanë përfunduar shtetasit AP me detyrë punonjës policie në IEVP Durrës dhe AM i burgosur në këtë institucion. Ata dyshohen për veprat penale, futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim dhe prodhimi dhe shitja e narkotikëve. Zbardhja e rastit erdhi pas një kontrolli të ushtruar nga AMS-EVP në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Burgjeve. Gjatë verifikimeve është konstatuar se punonjësi i policisë së Burgjeve, gjatë ushtrimit të detyrës në ambientet e IVP-s, i kishte dhënë të burgosurit një sasi lënde të dyshuar narkotike të llojit kokainë. Lënda është sekuestruar në cilësinë e provës materiale, ndërsa ndaj 2 personave janë kryer veprimet proceduriale përkatëse. AMS-EVP bën me dije se hetimet vijojnë për të dokumentuar plotësisht rrethanat e ngjarjes dhe për të verifikuar nëse ka raste të tjera të ngjashme brenda IEVP Durrës, në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës.